Çdo gjë që njeriu ka krijuar ka treguar dashurinë dhe pasionin e tij për jetën. Me këtë dashuri dhe pasion për jetën dhe për të bukurën, njerëzit kanë krijuar kopshte të ndryshme, si kopshti formal, kopshti anglez, kopshti japonez, kopshti trëndafilave, kopshti flutrave, kopshti zarzavateve e shumë e shumë të tjera. Sot do ju flas për kopshtin formal. Cilat janë karakteristikat e kopshtit formal? Karakteristikë kryesore kopshti formal ka simetrinë perfekte. Çdo gjë në kopshtin formal është në simetri, është e studiuar shumë mirë dhe duket tamam dora e njeriu. Karakteristikë tjetër e kopshtit formal janë figurat geometrike, katrorja, drejtkëndshi, trekëndshi dhe forma e rrumbullakt. Konkretisht në këtë kopsht këtu në mes kam vënë figurën geometrike katrore. Dhe karakteristikë tjetër e kopshtit formal janë rrugicat. Rrugicat në kopshtin formal kanë një funksion që të çojnë të gjitha të pika kryesore. Dhe në pikën kryesore të kopshtit formal vihen statujat, shatërvanët, një vazo e madhe lulesh, një stol, një dritë e madhe ose ornamente të tjera që mund të na pëlqejnë. Kështu që karakteristikat kryesore është simetria perfekte, janë format geometrike, janë rrugicat që të çojnë në pikën kryesore. Dhe këto janë karakteristikat e kopshtit formal. Në këtë kopësht siç e shikoni, një kopësht shumë i bukur dhe i studiuar mirë. Ka energji, ka ngjyra të katrastinës. Këtë kam patur parasysh kur kam zgjedhur këto shkuret. Këtu ku jetojmë ne në New England, që klima është e ashpër dhe dimri ftohtë, është një bukuri shumë e madhe, po të shikosh dëborën që bie dhe prap këto shkuret qëndrojnë në ngjyrë të verdhë. Këto janë me gjethe dhe katrastinës. Gjithashtu për të patur ngjyrë dhe energji kam vënë edhe ato pemët e larta, siç e shikoni. Do me thënë, kopshti ka ngjyrë të katrastinët. Në të njëjtën kohë, të njëjtën dizajn, që është këtu në këtë formal garden, e kam aplikuar dhe tek pjesa tjetër. Me qënë se këtu toka ishte maj vogël, e ndava kuadratin në mes dhe kam vënë vetëm një drejtkëndësh. Dhe një rrugic që të çon tek drejtkëndshi edhe tek focal point që janë tavolina me dy karike, një ambient i këndshëm si për të pirë kafen ashtu dhe për të punuar me laptop. Gjithashtu për të patur energji dhe ngjyra të katrastinët kam vënë këtu shkure që i mbajnë gjethet edhe në dimër. Për shembull siç janë këto këtu të njëjtat. Është një tjetër këtu, edhe kjo është katrastinë të dimër që ndronë e njëjtë me gjethë dhe nuk e ndryshon gjurën. Kam polli këtu, e cila ka kokra të kuqe shumë të bukura në dimër. Është një shkure tjetër aty dhe për të shtuar ngjyrat për stil të tjera kam shtuar trëndafilat, të cilat, siç e dini, qelin në behar, siç e shikoni, ka dhe trëndafila, dhe në cepë atje kam zambakët e pranverës, Iris, janë ato që ka pikturuar dhe Van Gogh. Ky ishte kopshti formal. Me gjitha të, herë tjetër, do ju flasë për kopshtin e fshatit. Emri im është Valbona Lavdari dhe kopshti është një nga pasionet e mija. Në rast se ju pëlqeu kjo video, i lutem mos haroni të klikoni më poshtë.